Sa herë që përmendet emri i Recep Gjykës, të gjithë banorët e vjetër të qytetit të Pejës e din mirë se për kë bëhet fjalë. Ishte njëri i thjeshtë, por se historitë e tij të ndryshme bënin për vete secilin kalimtar në qashinë e vjetër. Recep Gjykën, domethënë kur je dalë në qytet, barem një herë në ditë a din, nuk s'ka rasti sa to pa e po, e ka pas një karoc, o kënë shumë e mbushme me halaquga, nuk ka pas as guma, as kur gjëheq, do më dhonë kitë guma ti ka pas të pështime me do të cukla, me do të tesha, dhe kur shkoj ka i karoc livrit këtë tonë kënë që shtu që adin, e do të nga pas një kohë, sa i rikë e zakonisht në rrugën e argentarve, në pejtë më thunë qashit gatë, edhe i patëm njëtë argentor të parët, edhe ja patëm baru një karoc ma tre, edhe në basi i shkruj këti të në Recep Gjyka, edhe atë karoc, po zanat jo mbeti njëjtë, okon që është që halaqugana dhe ketë shkruj këne përplek, në mletë ke halaquga, rypa, do më thonë plastika, i virke, do më thonë në përat kerë, edhe që është që na i mbojmen, do më thonë ato. Recepi, do më thonë, e ka frekventu më shumë ti, do më thonë, qashin e gatë, aty edhe ka pas vendin, ku o ndolë qdo dit me magarin e vetë, edhe i ka të zhekë historjet e veta, u ndakë dhe më thonë të ujësielës i vjetër aty në pej që o konë, dhe më thonë baza e ujësielësit, edhe i ka të zhekë historjë, një nëra pistorive edhe o konë interesante që ka pa bo magarin synet, po edhe umletë që njësë, atyne dhe jepshin, dhe më thonë farlemoshe ose diçka, edhe kure kryke aty, dhe më thonë, atër e vazhdojke zanatin e vetë vjetë, dhe më thonë për deponijat plehit, e vendi ku e kompone e mos shumë të do më thonë ku ndarë, kjo konë të dokontat plekit, cëllat jo në konë të restoron një alforno. Aty u lidhë që ndolagje, edhe aty gjithë mund, diku 10 metra, diametr, 10 metra katëror ka pas plek. Edhe aty do më thonë a ju ndarëke, janë njësë ke me lidhë, dzirke, dokese, diçka. Për këtë njëri, për të cilin dinte i madh e i vogël në pej, janë dhënë rëfimen nga më të ndryshmet. Sa shëthemeve adin këtu në peqë, qëkaj në thoi që në adin në pabo një ditë Recepi nervosë edhe ka gjytë grunë bistrinë se ka mbytë, tërso është e vërtet nuk e di, ama që është të kanë folë për to. E në atë në ma vondë, kur jenë mirit pak më të mdhaj, pa të morë zemër edhe u afroshim të karocave të ja bëshim, o Recep, o ka qep, o Recep, o ka qep, edhe ikshim, pa ja edhe ashtu, kërkon se kanë gutë skurë, dhe më dhe në kom një dashtum për qytetarve të Pejës, dikush e ka bërë një borek, dikush do që bapa, edhe që ashtu e mbëjmen, si një legendë urbane e Pejës. Po kënë person, do më thonë, shumë person një urt i qetë, kërkon nuk e kanë guzë, edhe pse nona, atë dini i tutë që një fëmijët, nëse nuk e kanë buket, dhe në të marë Recep Gjyka, edhe na kur ishim të veqë, na me ndëshmë që Recep Gjyka po vjellë fëmi, edhe kur na po ke nona, haje buken, se dhe në të marë Recep Gjyka, na me njerë, qëfar të fshimi të buken, do më thonë, pipjates. Prej ardhja ti nuk dihet saktësisht, mirë po gjithmonë është parë në rrugët e Pejës, me kushte jo të mira, mirë po ndihmat e tjerëve nuk i ka munguar. Bart, një plis, do të esha hala ka mi vesh kesetër në bisetë, dhe me thonë se qysh flejke, adin në për rrugë, ose qatë për dju në ku, edhe me qatë magar, që është unë e mbaj mend, dhe me thonë pa mi aporo, kënë qaj kërë, krejti mbushu me halaquga, rotat, dhe me thonë të pështil me tesha, të në ma vonë, qysh ju se ka dhe maherët argentuat, këja patë në baru kjeri në ri, të në dhëshin që, u bore gjepi me Mercedes. Edhe ja kanë baruat karocë, ja kanë dreqë, ja kanë lujë, ja kanë qitë gumat e reja, dhe faktikisht kërën e parë njeta, ja ka pas një karocë të mirë, dhe me thonë, që kjure ka groa, jo adin nuk bëke bu, adin, dhe me thonë, krejtu kënë e shkatruma, jo e veta e vjetra, që shumë mundin edhe në foto aty me pa, dhe me thonë, atër ja pa të mbaru qatë karocë në reja, dhe me thonë, njësë të kanë deshtë, faktikisht, adin nuk konë, pjesë për ditë shmerisë tonë, do më thonë, jonë ku njësë, do më thonë, të mjerushën, nuk i kanë pos kushtet e mira, ose nuk kanë pos treka, dhe qka, po jemi mësu me ta, mi po gjdo ditë, me ndenë do njerë me ndigu for storje për tina, se ka të zojke të li for storje, do më thonë, adin. Zotria Striti është njëri nga banorët e pak të Pejës, që ju rallë për mes postimeve të ndryshme, sjellë rëfime për personajët të ndryshme, të cilat në gjallë nostalgjite se cili. Faktikisht në aty në faqen teme në Facebook nuk e kom postuve që Recepin, bo kom shkruar dhe shumë story, do më thonë për legendat dhe ikonat e Pejës, do më thonë na qena pak më të vjetë, që e kemi kalu 40 vjetë në imbojmenta, ta si njën konë pjesë e përdit shmeris tonë, do më thonë, njën konë legenda urbane të Pejës, e do më thonë njën i pitim jo konë edhe Recep Gjyka, për njën të më të vjetër e imbojment, kurse këta gjenata të reja jo, do më thonë se ato ajo konë vitet e 80.
Recep Gjyka thuhet se vdiq në fund të viteve të 80-ta pa familje, por afër banorëve të Pejës.